Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Radhës, në emisionin Bërtë. Sot do kemi të ftuar një ish luftëtar lirie dhe autor të librit Kujdes e Zuar, ky është Bojar Shola. Përshëndetje zoti Shola, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje për juve, faleminderit shumë për ftesën, ju përgëzoj edhe për emisionin. Jemi në 23 vjetorin në çlirimit të Kosovës, ku data 12 qershori llogaritet si ditë e çlirimit apo ditë e paqes, po ashtu edhe në përtër komunat e Malesheve, komunat e Kosovës llogarisen si ditë çlirimi këtë ditë. Si e shihni Kosovën 23 vite pas si çlirimtar lirie? Po 23 vite pas luftës ose pas çlirimit është bo shumë, po ka mbetë edhe shumë pa u bo. Ndërto, gjendja ekonomike po shihet se çush ka ardhur, tash edhe kjo kriza që e ka rrugë, deri këtu ka qenë shumë mirë të shku për para Kosova, si mas meje, ka pas një ngritje ekonomike, ka pas një zhvillim, që u konë deri tash i knaqëm, edhe për kundër që tash ti është ka stagnu. Mirë po gjendja e përgjithshme të shqiptarët, mendoj që nuk është ajo e knaqëmja sa kemë pritë edhe na. Bojar, të kthehem pak në kohë, 23 vite, apo 24 vite më parë, keni hyrë në luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës Shumëri, si 18-19 vjeçar. Cila ishte ai motivi juaj që të rështohe kashi djemve dhe njerëzve më të dëvatshëm të adhaut të jeni bartës të kësaj lirije që ne egzo? Motivi kryesor jo veç e imi, por i gjdo luftetare ka qenë arritja e lirisë. Liria për neve, si që dini gjithë, ka qenë një diçka që e kemë su vetëm si fjallë, vetëm si shprehje. Kur nuk e kemë ditë se qa është liria në të vërtetë, si duket, qëfar shije ka, qëfar ngjyre, qëfar arome do të ketë liria. Edhe kjo na ka nxitë që në mbush të re, edhe për kunder angazhimeve që e kemë pas në atë kohë, të futemi në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës me të vetëmin qëllim arritjen e lirisë. Kush ka qenë motivi juaj i drejtë për drejtë që të rrashtohe në këtë mosh kaq të re të hini pjesë e luftës lirimtare? Si motiv kryesor, unë i kisha marrë ato daljet e para të publike të UÇK-s, të atyre njerëzve që ende nuk dijeshin as çfarë emërtimi kanë apo çfarë uniforme do të bartin. Mirë po, fjalët e njerëzve që qarkullonin se diku në zonat e Drenicës janë një grup i armatosën njerëzve që kanë dalë të luftojnë për lirinë e Kosovës. Ky ka qenë motivi imi i parë që të takohem me ata njerëz edhe të jem krah edhe karshi tyne. Një ndërta keni pas fatin të keni edhe komandant Muaj Krasnicin, komandant Kapuçin. A kishim mundur më na përshkru? Për mua ka qenë shumë fat i madh, edhe pse unë nuk e kam zgjedhur atë fat, por ka qenë shumë fat i madh që të jem ushtari Muaj Krasniqit, sepse Muaj Krasniqi siç njihet tek të tjerë, sidomos ata të ilegales të thellë apo të hershme, ka qenë një ndër aksionerët kryesor, ka qenë një njeri që ka qenë i angazhuar gjithnjë, asnjëherë nuk ka pas ndalesa për to, ai edhe pse shumë herë është plagos edhe për kundër këtyre vështirësive, ka vazhdu për para. Në lumë frontale njihet si një njeri që nuk mund t'i bën bal as një lojar miku. Sëtë 23 vite, po thuj se emocionet kanë kalu, edhe mosha, pjekuria ka ardhë në atë stadion e duhur, si e gjukani, si e vlerësani, cilën është opinioni juaj për luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës? Po, si mas me lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës, tash mas 23 vitesh, nuk po e merë atë meritën që i takon. Njerëzit, ata që e kanë prejkë me dorë, që e kanë pa, që e kanë vujtë krohaz u që kësë, ja japin vlerën, mirë po jo vlerën e plotë. Kurse ata që kanë qenë jashtë dyre rjedhave, që nuk e kanë përjetu luftën direkt, mund të them lirish se po i shkelin vlerat u që kësë. Arsyeja ftesës për këtë emision është libri Kujtes e Zgjuar. Kur keni filluar të shkruani këtë libër dhe nga ju ka ardhur ideja, pa dyshim që motivi është në luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës? Pa tjetër. Unë kam fillu para një viti të shkruaj, të shkrim të para i kam fillu para një viti. Motiv kryesor ka qenë që dalë në shesh një histori që ka fillu të mbuloj pluhri i harresës. Nuk kam dashtë
edhe përkundër asaj që unë kurrë nuk kam folur për luftën, as me familjarët e mi, as me të tjerë, nuk kam dashur që të mbetet një kapitull i harruar për në të ardhmen. Le të mbetet si histori e shkruar, kush do ta lexoj, do ta kuptoj se cilat kanë qenë ato peripecitë e një luftetari ose një tiriu i cili më vonë bëhet luftetar. Cilën periudhë kohore keni marrë që përshkruhet në libër? Unë e kam dhënë librin në tri periudha. Periudha e para luftës, ku përfshihet shkolla e mesme, ato angazhimet në protesta, demonstrata e kështu me radhë. Periudha e studimeve të mia, edhe pjesëmarrja në protestën e madhe të 1 tetorit, pastaj angazhimi në luftën e shtrisë shqiptare dhe në fund e pas lufta apo trajtimi i luftetarëve pas luftës. So keni mundur t'i mbani në gjallë ato kujtime që keni pasur në dy dekada më parë? So keni mundur t'i ktheni në letër, në dokumente, në libër? Ka qenë shumë e vështirë për mu, për këtë punë e shfrytëzoj rastin, edhe publikisht ju kërkoj falje të gjithë atyre që ndoshta i kam harru, t'i fus në ato memorat e mija, historike, edhe sot t'jen të shkruar emrat e tyre në librin tim. Ka shumë prej tyre, e di, edhe nëse diku i kom hyn hak, i kërkoj falje publikisht. Ndolëm pak të kapitujt, të themi të libet e periudha parë, mëndetarisht, qëfar përshkruani, qëfar keni nxjerrë në dritë? Të periudha parë e kam nxjerrë në dritë ato vuajtjet që na i shkaktonin serbet në atë kohën kër e përdonin forcen ndaj një popullë që ishte totalisht i pambrojtën. Ndaj një popullit që ishte totalisht patësorë. Periudha e parë i dedikohet demonstratave cilat i bënin në atë kohë si nxënësit, studentet dhe popullata në përgjësi. Mirë po edhe vujtje që ne i shkaktonin kur hynin në salat e arsimtarëve të shkollave tona, i thynin fotografitë e Skënderbeut, i maltretonin arsimtarët tonë edhe i trajtonin si njerëz të rangu 2 apo 3, edhe kjo në shkaktan të dhimbje shpirtnore, kur ne shihnim ato gjona me sytë tonë. Si do të në përshkruni këtë periudhë, me pak fjali, cila ishte Kosova atyre viteve, cila ishte gjendja faktike e njerëzve në vendin e tyre? Po, kjo periudhë, si mas meje, ka qenë periudha ma e zymt e gjithë historisë së kombit shqiptarë, përveç nesh edhe kombit në përgjësi. Sepse, e din që në atë kohë, një armik i ashpër sikur Serbia, ka bo gjenocid ndaj shqiptarëve, ka ushtru dhunë, ka bo represaljet ndryshme, edhe që ka qenë ma e keqja, edhe pse i kem pos shtetin om, për krahja ka qenë minimale. Për syë e din edhe jo vetë. Po për ju dhe dytë, qëfar përfshinë? Periudha e dytë është lufta. Periudhën e dytë, dhe me thonë angazhimi jem në luftë, aksionet e para ilegale, lufta frontale, e kështë në vazhdimësi dhe e ndiri. Cilat do t'ishin përshkrimet, sepse periudha e luftës është ndër periudhat më të lavdeshme të kumbit shqiptarë. Cilat janë ato përshkrimet, cilat janë ato bisedat, cilat janë ato momentet e cilat keni përjetuar ju gjatë luftës dhe keni pas kontakte me bashkëluftetarë të ndryshëm, me njerës të ndryshëm dhe keni pa atë vullnetin që popullit shqiptar është nda që do të fillon një luftë shlirimtare, luftë për liri. Po, momentet e para, ose kontaktet e para me njerëzit e ilegales kanë qenë për mua shumë emocionuese. Jënë të përshkru në këto në liber? Pa tjetër, pa tjetër. Ato momente kanë qenë pa përshkrushme, sepse unë nuk e kom pritë që dhe të takuhna me asiloj njerëzish që janë të gatshëm në gjdo moment a japin jetën për lirinë e vendit. Cilat jenë kontaktet e para të cilat i këni posër ju që si harrëni asë njëherë? Kontaktet e para përveç Bedrigoshit, për mes cilit edhe jë më angazhu këm hynë luft, kanë qenë me komandantin tim Muj Krasniqin. Me një figur që prej asoj që e njëfësha para se të dalë në ilegale, kish një ndryshim të i për të madhë. Bujar, cila ishte biseda, ju kujtuat me komandant Kapuqin? Pa tjetër. A kishë mundër më në rëthuj biseda a partë, a thajmë i kështu? Pa tjetër. Oshte përshkru me dhe në liber,
Biseda e parë është kur kem hyrë në Odën e Bedregashit, kur ka ardhur muja me 5 ose 6 armë që i pruni me veti. Kem hyrë në Odë aty, jemi ul, edhe mu ka drejtu apo më njeh. Edhe une veç në bazë zonit, se në bazë pamjes nuk ka pas shansë me njoft. Atëherë e kem drejtu, thasht tasht njofta në bazë zonit. Edhe gjatë bisedes më ka pyet, a je i gatshëm me bo ushtari Kosovës? I kom thonë, kjo është nëtsia ma e madhja jemja. Kjo është një sen që e kom prit për shumë e shumë kohë. Edhe në atë moment e më ka thonë, atëherë dhe të shohim sonë të sa je i gatshëm. Edhe me njëherë keni dalë? Me njëherë kem dalë në aksion. Në aksion. Kure keni bërë aksionin e parë? Jënë të përshkume në liber? Po, jënë të përshkume në liber, kanë qenë para 98-ës. Para 98-ës. Cile ishte ndjenja? Me hinë në një rrugë të cilën bukur e vështirë, po krenare. Jo më ndu paka shumë të përshkruj atë ndjenjen, edhe pse është problemi i paracitë këjtë emocionet ati momenti, po ndjenja ka qenë pa përshkrushme, kanë qenë emocionet furta, sidomos kërë e kom kap armë në dorë, edhe e kom pa që një armë e tilë mundet, si mas vendimin të tim, të kryj shumë punë, edhe pse ajo armë ish Kalashnikov. Ish hera e parë, që maja armë në dorë, plus asaj një armë e gjatë, armë e rëndë, me cilin dhe të shkonim të kryjnim një aksion. Në atë aksion nuk e dija edhe se konkretisht që ka do të veprohoj. So keni mundur t'i paraqesni edhe onën tjetër, përgatitjet, shakat, bisedat, vështërsit, sepse në luftë gjitha këtu kanë qenë prezente. Po, ato janë pjesë e jetës luftës, po për me i paraqit disa prej tyre, se jo gjitha se s'ka mëndësi, nuk kom mujtë me kriju hapsirë, për shkak se më ka dasht një përmbajt kronologjisë e ngjarjeve, edhe më smem ik aj historiku e vazhdimësis, jo mundu mi cek vetëm ato kryesoret. Angazhimet në fronte, plagosjet e shokve, vrasjet e tyre, për shembull, kështu me radhë, edhe ato momentet e mira që kanë qenë, besoj që më kanë ik, janë përjashtu prej librit për shkak të volumit, se që sheni edhe vetë ka dalë një volum bukur i gjanë. Lufta ka dhe momente kritike, momente që sfiduse, të cilën jenë përbalur luftetarët e lirisë. So këni mundur t'i kapni këto momente që këni qenë si protagonist ju ose bashkë luftetarët e juaj? Jo mundu spaku në periudën e 98-ës, ka shtatori kur kanë qenë ma kritiket, kur propaganda serbe thashte që UÇK-ja veç është shpartalu, edhe nuk ka më UÇK, kanë metë disa grupet vogla të organizume edhe tash shumë shpejt, edhe ata do t'i arrestojmë edhe do t'i qesim para gjyqit ose që që kanë pas ata traditën e tyre të pushkatimit. Mirë po, edhe për kundër kësaj, organizimi ka qenë aq i mirë, sa që kem arrit largë syve t'yne të bojmë organizimet grupeve edhe të shkojmë të kapimi prap të zingjiri i madhë që është këthy në atë kohën kur ata kanë qujtë shpartalume, është rikëthy, prapë u që feja. Bujarë, kur ka qenë momenti me i vështirë si luftetar lirije dhe cilin në keni përshkruar në liber? Kur ka qenë më sfiduse aktiviteti juaj luftarak, apo i bashkë luftetarve të juaj, që sëtë 23 vite pas, apo 24 vite pas nga 98-a, nuk do të mund të besohëm të thejmin këtë kuptimin, sepse nga njëherë e forcohet edhe njeriu që se merë në mendë. Po, momenti ma svidu si mas meje, ka qenë vetë data që e thashon ma heret, kur ndodhi një loj largimi, një loj shpartalimi i lit i rallove të UÇK-së, edhe në një farë forme ishim edhe pa organizatorë, sepse grupet ishin të ndame në atë formë që mështë kryuhet, mështë kitë për shamëll gjurëm, mështë të juhen gjurëm që ti në gjojnë serbët. Në shumicën e rastëv, i ndërtojshim disa tinda në përmale ose diku në thëllësit maleve, ku nuk mund të nabinin ata në gjurëm, edhe aty sfida ma e modhe ka qenë mungesa e ushqimit të ftohtit edhe mungesa e municionit.
sepse edhe pse e kishim armatimin, kur municioni u hargjeke, nuk kry ke punë kur gjovarma, veç me e muaj për dekorim. Keni marrë në liber, apo keni fut elementet e cilat përshkruan natyrën, përshkruan njerëzit, pamjen e njerëzve, përshkruan elementet të cilat e plotësojnë librin, apo këto kanë ikur me kohën? Shumica prej tyre kanë ikur me kohën, i vetmi përshkrim është figura e komandantit, Muj Krasniqi, që unë e këmë përshkru një burrë që i ngjante në pamje Qerqez Dopullit. Mirë po, për nga veprimtaria, është shumë vështirë ta krahasoj me dikën se ka qenë një figurë unike e luftës, ka qenë një figurë e pamposhtër, edhe gjatë historisë na ke mësuar për shumë heroj, po është e vështirë ta krahasosh me dikën. Unë e kam thonë edhe në takime tjera me shokë, me shtu që përveç Skënderbeut edhe Ademja Sharit, është vështirë të ketë asitrimi. Si ishte për sa ofërmi, Muj Krasniqi? Për sa ofërmi ishte një njeri shumë i shoqërushëm, një njeri që pak buzëqeshte, po të krijon të buzëqeshje, një njeri që gjithë kohën të konsideron të si fëmi dhe vetin, sidomos një ushtarëve të ri. Edhe pse mosha nuk ka qenë diferencë madhe, po vetë titulli komandant, atia jep këtë përgjithësi që më na krahasu neve me fëmijët e tij. Ka qenë një njeri që me të vërtit, me pas një karrierë aq të bujshme luftarake, edhe me qenë aq i but karshi ushtarëve, është zër me e përshkru ose me e pa diku një asilla i figure. A thëni, me këtën që ka fitur respektin, sepse me kërë këmë pas musafire, me kërë kemi bizitu, e thojnë të njëtë një për komandant Kapuqin, që afërsia me ushtarët edhe gjithmonë me qenë para tyre, e ka bërë Muj Krasniqin të pakrasushme të tjere. Jo vetëm afërsia me ushtarët, po veprimtaria luftarake, trimëria e madhe, e kanë karakterizu që karshi tjerve tjetë si mas mire në pjedestal. Mirë po, ajo që e kanë vitën ma tepër të tjerët, ka qenë konga saj, ka qenë një rapsuat i shquar, karshi vetës e ka posa dhe Beqirgoshin, dëshmurin me cilën ka nëra bashkë, Regjep Selimin, edhe saherë që ata i kanë kapë qifteliat, kanë kryu atmosferë, ashtë të bukur sa që e ke harru edhe luftën, i ke harru dhe vdekjet ose plagosit e shokve. Se e kënë motivuar këto këngë të cilët i kënë kënduar këto treshë? Ato kanë qenë shumë motivu se si pas meje, sepse shumica, apo në tërësime, thonë, kanë qenë këngë kreshtnike që ju kanë kushtu herojve, periudat të ndryshme, po edhe të periudat së u qëkës, se që është rast i Luan Haradinit, Besnie Krestelica, e shumë figura tjera që ju ka kënu vetë muja që kanë qenë krah tyre. Muj Krasniqi ose komandant Kapuqi ka pas fatin të jetë heroj, të bjenë dëshmorët dhe të tanit është heroj i Kosovës, një ndër dëshmorët e Kosovës, që ka të shumë të si e këni marë lajme dhe a këni përshku këtë moment kur këni ndëgju për vrasjen e komandant Kapuqi dhe si e kanë prit ushtarët këtë lajme. Po, ne e këmë përshkru ramjen e mujës edhe të herajve tjerë që kanë qenë me ta. Jo mënu me përshkru në ato ndjenjet e minja që shukëm përjetu, mirë po jo me bindën që edhe dy fishin e asoj që a unë e këmë përshkru në liber e kanë përjetu njerëzit, sepse të vritet një komandant që thash më heret aq i shquar, aq i trim që i ka prind qdo procesi, edhe krohas ti të vriten edhe 40 luftetarët e tjerë, ka qenë një ndjen shumë, shumë e keqe për ne, edhe mund të them që na ka shtongë kjo lajmë. Bujar, sot 23 vite pas e keni nxjerrë librin në dritë, edhe kur e lexon Bujar Shala këtë libër, cilën është figura ushtare, luftëtari i lirisë Bujar Shala në moshën e re, si paraqitet para jush, edhe cilën është aktivitetit e cilën e qëmoni, apo sën do të kishe bërë ndryshe, apo do të kishe vazhduar në atë që e keni bërë? Si figur jam mundu të i përmbahem kriterëve të luftetarëve dëvendëve tjera. Jo veç si luftetarë i Kosovës, po tjetë model i luftetarëve dhe dëvendëve tjera. Ta para qëtë, para publikut, para ledzusit, një veteran të luftës, edhe pësë në atë kohë kanë qenë shumë i ri, jo mundu që
kur ta lexon lexuesi librin tim, ti sheh ato peripecit, vështirësit jetësore që i ka kalu një luftetar, vujtjet, vrasjet që i përmenda ma heret, edhe ta kupton se çfarë shpirti edhe çfarë ndjenja shpirtënore ka një luftetar. Edhe pse shumica prej tyre na paragjykojnë me atë mendimin që pjesëmarrësit në luftë i kanë ndjenja të ngurta, janë njerëz që mendojnë veç gjona jo të mira, po kjo është e kundërta. Nëse ulesh edhe lexon e sheh që një luftetar është aq i butë, aq i afërt edhe i gatshëm të veprojë çdo kohë për të mirën e tjerëve. Duke përshkruar si libër autobiografik, po ashtu paraqitet një ngjarje historike për faktin që dokumentohen veprimtaria juaj dhe e luftetarëve të lirisë që kanë kryer në këtë pjesë. So keni mundur të merrni edhe përshkrime nga opinioni jashtëm lidhur me ushtrinë qytetare të Kosovës në atë kohë, mendimin për ushtrinë qytetare të Kosovës, apo edhe nevojat e ndryshme që ka sjell lufta plagosit të ndryshme të veteranëve, të luftëtarëve të lirisë e gjysande të ndryshme. Sfori nuk është libër autobiografik, është libër muj me quajt ndryshe historik, histori personale, ku ka shumë protagonist tjerë, jo vetëm unë këtë rast, edhe këtë të protagonizma lidhen me një qëllim, dhe më thonë, zhvillimi edhe arritja e lirisë. Edhe jo mundu që mos t'i qasem dhënave tjera nga interneti, apo nga media tjera, apo të huazoj në një mënyrë dhëna për librin tim, për arsye se kujtesa ime në atë momente kur ka fillu të shfaqet ka qenë një kujtesë që jo vetëm një libër, po 10 libra në vazhdimësi me i shtyp edhe prap metet bagazh edhe për tjerat. Me thëmë, pa diskutuar pak edhe për periudhen e tretë të libet, për shka flitit dhe qëfar përmbajtje ka kjo periudhë në të tretën? Periudha tretë është mbas lufta, apo arritja e lirisë, aty pak a shumë një mundu në pikat shkurta të paraqes atjetën e mbas luftës të luftetartë. Një ndërto, jonë ato vujtjet e para që fillun të ne shkaktojnë vetë ata që e gëzuan lirinë pa e derd një pikë djersë apo një pikë gjakë. Mbas luftës kërë instalu në atë kohë administrata unë mikot, ata fillun të qesin kriteret e rona në ndaj luftetarve edhe i lehtësu ndaj atyre që bashin servil apo u afroshin. Edhe aja kryoj një loj barriere të një luftetart, kryoj një loj veshtërsie që ne të depërtonim edhe të inkuadroshim në jetën e re apo në institucionet e vendit. Barriera kryesore ishte se ti kishe qenë pjestari ushtrisë qytetare të Kosovës dhe ata kishin ndërtuat para gjykimin në vete, por e kishin shpërndarët e tjere që i kishin ofër, që nuk duhet të futet një ushtari ushtrisë qytetare të Kosovës në institucionet e reja. Pse? Sepse arsyeja vetme ishte që ai kishte qenë luftetar, edhe si mbas tyne e kisha të karakterin e pathyshëm, edhe nuk u krijoj kja asë njëherë servilizm të luftetari. Kjo ka kriju barriera, edhe në atë periudhë jam mundu t'i përshkruaj pak a shumë. Nëse shumë titullin e librit është kujtesë e zgjuar, a është një thirrje për gjithë luftetarët e lirisë, për gjithë njerëzit që shkruan, që t'i kthehen kujtesës dhe t'i vënë një libër, nëse ju në aspektin institucional, në aspektin personal, të shkruan atë që e përjetuan për gjeneratat e ashme, sepse shpeshherë po është dilema, a ka ndodhë luftë në Kosovë, apo ju? Kjo është pyetja ma mirë që më është bëdë i tash, i krejtve, edhe është me të vërtit hapsirë që i krijohet luftetarëve tjerë, si që thashe dhe maherë që i kërkua falja atyre që kanë qendë është ta protagonistë, po prej harresës nuk i këm fut në memorat apo historitë e mija, edhe është kriju një hapsirë që mbas libri tim dalin të tjerët edhe t'i trajtojnë gjarjet ashtu si i kanë po. Mos tjetë bujarin atë në gjarje, edhe nëse kam qenë për gjarë. Prej ashtëm, po s'pa ku ti
tregoje historinë nga kohën dytë. Flasëm për fenomenin, për ngjarjen. Pa tjetër. Leti qasën të njëjtit fenomen, njëjtës ngjarje, po leta përshkruan në atë pamjen e vetë, në atë përshkrimin e vetë, në atë përjetimin e vetë. Edhe kjo krijon hapësira të mëdha për luftetarët, sidomos për ata që i kom cik edhe që janë kon ofër meje në atë periudhë, ose që kemë qenë bashkë. Si u shpritur libri, nga njerëz të librit dhe njerëz të cilën e njohin Bojarsholin dhe luftën e ushtrisë qendrore të Kosovës, të cilët ndoshta kanë qenë edhe bashkë pjesëmarrës juaj. Shumë prej tyre më kanë përgëzu në atë kohën kur libri ka shku me ushtypje. Edhe për herë të parë që është bërë publike, është bërë prej profesorit tim, pranë Bojarsholës, një herësh edhe recensent i librit, edhe aje ka bërë publike se libri ka shku në shtypë shkruen, të shtypë, dhe të votohet. Aty kanë vërshu komentet, edhe gjitha komentet ka qenë pozitive, gjitha kanë qenë përgëzuese për punën që po e bej. Edhe më kanë dhënë motiv, më kanë shtypë për para që sa ma shpejt të përfundoj, pa i logarit që mund të në arashqas në i gabim teknik ose kota djene, diqka djetër. Dhe për fund, përjetimi juaj, me dole në botimin dhe a është një shkrim shpirtënor, në atë që e keni mbajtër deri sa e keni vendosën në libër. Tani më libër është i lexuesit, që ka të drejtën të lexojë, të bashkëndijë me autorin, po ashtu autori si është ndih në momentin e botimit të librit. Ndjenja për mua ka qenë shumë, shumë e mirë, një ndjenjë që t'jep emocion edhe entuziast, ka qenë mund t'a krahasoj si me lindjen e një fëmije. Se është libri im i parë, është një libër që tash më herët e tregon një histori, ku ka shumë protagonist në brenda asaj historie, po është histori reale. Nuk ka shtesa, nuk ka ngjyrime, nuk ka trillime, gjithçka ka shku, karshia saj që shka vazhdu, që shka nisë dhe ka vazhdu, ka përfundu. Edhe ndjenja ka qenë shumë e mirë, hala pun për cilë e ndjen. Bojar, ju urojm sukses edhe shpresojm që edhe në të ardhmen të shohim librat e tjerë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shikues të nderuar, faleminderit nga ju që ishe pjesë e misionit tonë. Mirëmbëçi, shihemi në emisionin e radhës.